Më shumë se 3/4 e qytetarëve të Prishtinës janë të kënaqur me shërbimet administratës komunale për pajisje me dokumentet e gjendje civile, leje ndërtimore dhe leje biznesi, tha drejtuesja e Impos Albulena Nrecaj. Si pasaj, 76% të qytetarëve janë të kënaqur apo shumë të kënaqur me shpejtësinë dhe saktësinë e marrjes së këtyre shërbimeve. Mesatarja aritmetike e kënaqëmërisë me të gjitha shërbimet komunale të cilat i ka matur IMPO është 58.37% pozitive, ndërsa negative është 34.23%. Nënkryetari i Komunës së Prishtinës, Muhedin Nushi, tha se të gjitha këto vlerësime do të ndikojnë pozitivisht gjatë planifikimit buxhetor për të ardhmen. Disa pozicione që ato përmendën gjatë prezentimit të IMPOS të shpendit praktikisht janë pozicionet cilat ne kemi përkushtu, kemi qenë të përkushtuar, jemi edhe do t'jemi të përkushtuar. Ju garantoj se deri në përfundim të këti mandatit, disa nga këto shërbime vetëm sa do t'kenë rritje të përqindjes, sepse janë edhe 3 ose 4 projekte në përfundim e sipër që kanë të bëjnë konkret në shërbime ndaj qytetarit. Në raportin e IMPOS vihet në dukje paknaqësia e qytetarëve të Prishtinës me trotuaret. Me trotuaret, gjerësinë, gjatësinë dhe mundësinë shtore për me lëviz në dukje, kemi në përqindjeve 58.48% të qytetarëve që kanë gjetur opsionin të paknaqur, së shumë të paknaqur. Ndërsa sekretarja përgjithshme e Ministrisë Administratës së Pushtetit Lokal, Rozafa Ukimeraj, tha se Komuna e Prishtinës ka treguar transparencë të lartë 90%. Sa i përket performancës komunale nga viti në vit, pavarësisht vështirësive dhe sfidave, është evidentuar progres në shumë fusha. Një performancë të mirë në kulturë, rini dhe sport, menaxhimin e fatkeqësive deri në nivelin 97%, transportin publik deri në nivelin 74% dhe menaxhimin e veturinave. Prej arritjeve vlen të theksohet se shkolla e punësimit të femrave është deri në nivelin 58%, një arritje mjaft e lartë. Gjatë këti prezentimi, vërejtje paraqiti kryeshefi i ndërmarjes pastrimi, Fehim Saliu, tha se po anashkaluot nga autoritetet komunale dhe mbetet i pa dëshirueshëm për kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti.